Por detajet e tjera në fakt të cilat lidhen me pikpyetjet që kanë qytetarët të cilët mund të nënshtrohen në procesit të vaksinimit. Jemi me epidemiologun e njohur Lira Himemeti. Përshëndetje. Mirëdita, faleminderit juve për ftesën. Kënaqësi, sa e rëndësishëm është procesi që nisi dje? Vaksinimi është si për çdo sëmundje infektive, në fakt në fund fare një nga elementët kryesorë të zgjidhjes, pra patjetër vaksinimi është element pozitiv, mirë që nisi, shumë mirë që nisi, le të shpresojmë që do vazhdoj mënyrë konsistente me numrat të rëndësishëm, në mënyrë që të kemi një përqindje sa më të lartë popullatës, sa më shpejt të vaksinuar. Ndryshe nga vendet e tjera, mjekët nuk e kanë me detyrim në Shqipëri. Cili është shëndrimi juaj? Duhet që të vaksinohen të gjitha bluzat e bardha, apo na kondicionon fakti që janë dozat e pakta? Kjo patjetër, dozat e pakta patjetër kanë një lidhje me këtë diskutim, sepse po të ishin mjaftueshëm, atëherë do nuk do kishim një situatë që flasim nga 60 veta në ditë, duhet të flisim me numra shumë më të mëdhej nga njëra anë. Nga ana tjetër, detyrimi është komplet një koncept tjetër. I detyrojmë apo jo? Jo detyrimisht, për shumë persona në moshë të re, pas mundet tjera, është tregu fare qartë që nuk ka ndonjë problem shumë të madh nga vetë smundja, pra le të themi. Dhe ndërkohë kemi problemin e moshave të mëdha dhe ato me shumë smundje që duam të vaksinojmë të parë. E megjithatë, shumë shtete, nuk kemi vetëm një shtet që mendojmë këtë mënyrë, e kanë lënë të hapur vaksinimin, pra e kanë lënë fakultativ, jo të detyrueshëm. Që është element pozitiv në vetvete, edhe sepse një përqindje të jetë e lartë tashmë në Shqipëri ka kaluar në mënyrë natyrore, kështu që bën sens të hapi rrugën atyre që duan të mbrojnë më shumë. Sigurisht, ne kemi lexuar të gjitha ato se çfarë botohet dhe publikohet në botë për pasojat që kam. Ju çfarë mendimi ndani nga dje dhe sot nuk është se ka patur ndonjë pakt nga bluzat e bardha që ka marrë vaksinë dhe ka shfaqur probleme, por sa ekziston mundësia, duke ju referuar në fakt edhe asaj se çfarë ndodh në vende të tjera apo çfarë qarkullon mediatikisht, sepse keni mundësi të seleksiononi në fakt informacionin për shkak edhe të profesionit. Kjo është e vërtet, por informacioni mediatik nuk është informacion detyrimisht shkencor, nuk është detyrimisht i lidhur dhe i parë nga ekspert fushës, pra është gjithmonë i dyshueshëm, e quajmë literaturë gri, pra do të thotë që jo detyrimisht është ashtu siç është. Duke qenë se bëhet fjalë për vaksinën Pfizer, pra ju edhe përmendët pak më parë si emër, një numër prej 60 rastesh sa që kemi neve nuk pretendohet që ju gjeni efekte të mëdha apo serioze në një numër kaq të vogël njerëzish të vaksinuar, si rrjedhoi duan numra shumë të mëdhenj për t'i parë. Vetë studimi i Pfizerit është bërë mbi 40.000 vet, 43.500 vet për me qenë të sakt fare, dhe në to 200 gjysmë tyre u vaksinuan, pra ndër 21.000 sa raste, patën 240 evente që ata i quajnë të rënda. Pra, nuk është se nuk ekziston, por ishtin të njëjta pak a shumë me grupin e kontrolit. Pra, do të thotë, vetë vaksina ndoshta nuk shton shumë në këtë efekt. Me gjitha të, ju e kuptoni që duen shifra shumë të mëdha për të kuptuar, ju e dini që në Angli ku numrat e të vaksinuarve janë shumë të mëdhenjë, se sa këto shifra që neve po flasim, pra jo të rendit të pak 10 mijave, ju e dini Britania filloi herët, pati dhe raste që gjeti situata shoku anafilaktik. Kjo është arsyeja pse personat me alergji dhe është përmendur edhe në Shqipëri, personat që kanë alergji të njohura apo që kanë smundje që mund të shkaktojnë një reaksion alergjik shumë të fortë, janë të përjashtuar për momentin nga kryerja e kësaj lloj vaksine. Gjithashtu, vetë vaksina Pfizer, themi drejtën, në studimin e saj të madh, vetëm 5% të personave i ka pasur me moshë mbi 70 vjeç, mbi 75 vjeç ndjes. Që do të thotë, nuk e dim me saktësi se çfarë ndodh ke moshat e mëdha. Moshat e mëdha kanë një përgjigje më të ulët për shkak se vetë trupi i tyre, sistemi i tyre imunitar reagon më pak. Ndërkohë që moshat e reja reagojnë shumë më fort.
element tjetër ky. Nuk është testuar ke gratë shtatzëna, ju e dini, ke fëmijë, ke gratë që kanë fëmijë në gjë, nuk është testuar patjetër tek fëmijët. Kështu që gjitha këto kategori mbetet për tu parë se çfarë do ndodh, po ne jemi mbrapa kalendarit vaksinimit të qyteteve të tjera dhe mund të hedhim syt dhe nga ikra. Po kujdes. Në këtë, deri në këtë moment që flasim, asnjë shtet nuk ka pasur mjaftueshëm kohë për t'i bërë të dyja dozat, por dhe për të pritur 2 muaj, 3 muaj për këto efektet e para të që a ka apo s'ka efekte serioze. Megjithatë, shumë qindra mijëra doza janë bërë, ndoshta dhe miliona me këtë vaksinë. Duket se nuk po ka gjëra shumë serioze, kjo s'do të thotë që do jenë zero ato. E kuptoj. Kush do të ishte vaksina, le të themi, perfekte, më e mira e mundshme për të vijuar edhe më tej në rast se Pfizer është më pikatore? Atëherë, studimet publikuara zyrtare janë vetëm për 3 vaksina, ju e dini dhe emrat tashmë, Pfizer, Moderna dhe AstraZeneca. Po. Përsa i përket edhe profilit sigurisë, por edhe efektivitetit, pra po ti marrim të dyja bashkë, duket se Moderna është lehtësisht superiore ndaj Pfizerit, me AstraZeneca-n që është shumë brapa në bisht, edhe përsa i përket efikasitetit, po ka edhe pikë pyetje mbi metodologjinë e kryer studimit të nga grupi londinez, ka disa elemente që janë ndoshta teknike për të diskutuar me audiencën, por lën pikë pyetje mbi vaksinën AstraZeneca-s. Pfizer-i duket ok, Moderna duket superiore ndaj Pfizer-it. Si rëdhoj për momentin, mund të diskutojmë në mënyrë serioze mbi këto dy vaksina, e duke kërkuar më shumë kohë për t'i parë më qartë vaksinën britanike. E kuptoj, duke sikur jeni të fokusuar tek ky proces i rëndësishëm dhe kemi lënë pas vëmendjen apo tek ai realitet me cilën ne përballemi. Çdo të thotë, vërtet ne jemi nënshtruar këtij procesi, por kujdesi duhet maksimal. Si ata që i nënshtrohen në vaksinës, që do duhet që jo vetëm pas 21 ditësh të marrin dozën e dytë, por gjithashtu edhe për të parë më pas efektet, por edhe tek qytetarët. Jam një mesazh, doktor, që asgjë s'ka ndryshuar dhe ne gjithë duhet jemi të kujdesshëm, jo vetëm në Shqipëri, por gjithë bota e ka këtë lloj problematike. Kjo pa diskutim, është risk inherent kur flasim për rënje të numrave apo për fillim vaksinimi. Në qoftë se unë vetë si person nuk e kam kryer unë vetë vaksinimin, nuk ka rëndësi e kanë kryer të tjerët, pra risku im mbetet i njëjtë. Duhet marrim parasysh edhe faktin që duhen të paktën 2 dozat e vaksinimit, siç e përmendët me drejtë, dhe duhen edhe disa javë më pas, derisa trupi të zhvillojë një përgjigje imunitare. Pra, edhe nëse kryva vaksinimin dje, nuk kam asnjë lloj bindje të fortë që nga ky moment unë mund t'i liroj masat. Kjo është e rëndësishme. Pra, duhet vazhdojmë të kemi kujdesin ton derisa një përqindje e lartë e popullatës tashmë të jetë vaksinuar apo ta ketë kaluar fatkeqësisht në mënyrë natyrore smundjen, dhe bëhet fjalë për një përqindje diku ke 70%, që pra jemi shumë poshtë në krahasim me shifrën 70%. Kujdesi duhet jetë i lartë, lajmet janë pozitive, por në realitet përqindja jonë është shumë e ulët. E shpresoj që ritmi i vaksinimit të rritet shpejt, sepse përndryshe nuk do ja dalim dot vetëm me vaksinë. Doktor, i referoheni këtu gjithë Shqipërisë apo Tiranës? Se duket se debati për çështje imuniteti çdo popullate. Në Tiranë ka një lloj debati. Pra ku thuhet që mbi 50% ndoshta edhe kanë kaluar dhe ky është një lajm i mirë, duke qenë se kemi numër më të lartë të prekurve. Nga ana tjetër ka edhe nga ata që e mohojnë një gjë të tillë. Sa e rrezikshme është kjo lloj situate? Atëherë, besoj se ju po i referoni studimit akademisë shkencave në këtë drejtim. Po, dhe më pas e mohoj për një gjithë të tilë, zoti Brataj, në një intervjist që unë pata po me Skype, dhe a i tha nuk është kështu. Po, zdoja ta citoj se duke si kur futesh në tjera kanale, por qëfar jo, ndohë? Nuk ka ndonjë problem, kuptohet si çdo studim që ne flasim, studimi duhet publikuar, metodologjia duhet jetë nën sy të gjithëve. Unë sa po fola mbi vaksinën, bazuar mbi metodologjinë dhe rezultatet që kanë botuar autorët, presim që të botohet edhe metodologjia e këti studimit të rëndësishëm, shumë të rëndësishëm të Akademisë Shkencave, ma dhe unë do prisja që të kishtë edhe një studim tjetër nga organet qeveritare,
pra nga Ministria Shëndetësisë, nga Instituti I Shtetit Publik e me radhë, sepse është momenti që ne ta dim me të vërtet sa përqind është edhe në kuadrin e kalkulimit na dalin apo s'na dalin ato 20% e dozave që marrim nga Covaxi e me radhë. Pra, duhet jemi të qartë këtë drejtim. Kur tash kemi metodologjin, do ta flasim, por në zonat të caktuara dhe në grup mosha të caktuara të cilën na të studim nuk u diskutua, pra ne nuk dëgjua mosha, mund të jetë arritur një përqindje rëndësishme, se sa është fiks nuk e dim, por mund të marim një logik pak a shumë, se po në të njëtin studim, pavarësisht biaseve që mund të kishte në përqendra shëndetësore, për shembull, ju e vini re që një vatër që është matur ka qenë vetë Akademia e Shkencave, ku përqindja doli 30%. Pra, që është më e sakt si numër. Pra, mund të flasim që jemi diku ndërmjet këtyre shifrave në realitetin, por ndryshon shumë nga zona në zonë dhe ndryshon shumë nga mosha në moshë, sepse pritet që moshat më të reja, moshat më aktive, të kenë një përqindje goxha më të lartë se sa mesatarja, ndërkohë që moshat e vjetra, duke qenë se kanë qenë të riskuara, janë mbrojtur më shumë, kanë qëndruar më shumë shtëpi, kanë pasur më pak kontakte, e me radhë. E si rrjedhoi, aty përqindja është më e ulët. Po, kujdes kur e diskutojmë këtë element, prandaj unë ja thash, kjo duhet konceptuar nga zona në zonë, sepse ai vjetri, qoftë edhe i vetmi në atë zonë që se ka kaluar, qoftë se ka kontakte me një të infektuar tjetër, që për një arsye ose i tjetër e takon, nuk ka asnjë farë rëndësie se sa përqind e asaj zone e ka kaluar, ai prap infektohet. Pra, është një argument me shumë spec diskutimi i imunitetit tufës, sidomos në një shoqëri të hapur, siç jetojmë ne tashmë me lëvizje të lirë me radhë. Pra, me shumë diskutim, vaksina shkyçe, përditur sa përqind ka nevojë për një studim madhor që shpresoj ta bëjnë organet zyrtare. Në gjykimin tuaj, sa vaksina na duhet për qenë pak më të sigurt, jo për ta mbyllur këtë histori, se ndoshta është e vështirë për patur një përgjigje. Dhe a do të jetë ky vit, pra një vit që ka shpresë për të dhënë fund pandemisë 2021-shi? Pandemisë si term, ndoshta edhe jep, por vetë sëmundjes nuk e zhduk dot. Nuk e zhduk dot, sepse ju po t'i bëni dy kalkulime shumë të thjeshta. Në Shqipëri kemi afro 2.8 milion banor, që do të thot, po ta shumëzojmë këtë me 70%, do të thot 1.96 milion, që po ta shumëzojmë me 2 doza, që duen 3.92 milion doza. Pra, gati 4 milion doza vaksine që të vinë për të kapur atë 70% që sa po diskutuam në më parë. Ju e kuptoni që ne jemi shumë larkë këtyre shifrave, qoftë në porosi, qoftë në kryerje efektive, sepse janë 4 milion injektime, ju e kuptoni që të kryesh kaq, duhet kemi dhe kapacitetet. Sa për t'ju dhënë një shembull, SBA-ja deklaroi që synon të injektoj 1 milion doza në ditë, duken si shumë, po në qoftë se injekton 1 milion doza çdo ditë, gjithë vitin, arrin të vaksinoj vetëm gjysmën e popullatës së SBA-s, është dhe popullatë e madhe. Pra, edhe në një vit, në krejt 2021-shi, po ta kishte filluar që me një janar, pra, nuk ka për të arritur dot kjo përqindje rëndësishme 2021-shin, jo vetëm tek ne, po thuj sa skund. Kjo është shumë e rëndësishme, pra, të dim se kush e ka kaluar sëmundjen në mënyrë natyrore, se shumë e kanë kaluar dhe se kanë ditur, nuk janë konfirmuar, në mënyrë që, le të themi, në nivel prioritar të vendosin për para pikrisht ata të vjetrit që nuk e kanë kaluar, pra ata që riskojnë më shumë, dhe jo njerës të fort, shëndetshëm, aktiv, që edhe mund të kenë kaluar dhe si rëdhoj janë më të mbrojtur nga virusit. Duhet bëhemi të mençur në këtë drejtim. Po, dhe një pyetje që në fakt duket më shumë teknike, e parë procedurat me ambalazhin, me shishet e vaksinave të cilat azgjësohen në mënyrë që të mos ripërdoren dhe po të shohim dhe reagimin që ka patur në institucione për patur kujdes, qoftë për kontrabande, qoftë për abuzime që mund të bëhen. Në Shqipëri nuk është se përdoret standardi i Bashkimit Evropian për të thyer këto shishe. A do duhesh dhe veprohesh ashtu në mënyrë që dhe ne, pavarësisht se mund kemi shumë pak doza, mos mbeteshim për të azgjësuar në procedurë normale sikurse ndodh me mbetjet?
Absolutisht po, ne në gjithë shka tentojmë dhe duam të emulojmë çfarë ndodh bashkimin evropian në mënyrë të vazhdueshme. Është thënë, është bërë, janë bërë shembuj masat që janë marrë, janë bërë shembuj diskutimet, po po ashtu ne kemi edhe disa rregulla dhe ligje që presin se çfarë ndodh bashkimin evropian dhe si rrjedhoi futen dhe në Shqipëri. E patjetër edhe kjo. Në fund i fundit është një e mirë për bashkët dhe të gjithë bashk duhet jemi pjesë e këtij procesi. Kjo s'ka asnjë lloj diskutimi dhe bëhet shumë mirë që e that dhe e paraqit dhe diskutojmë bashkë, duhet ndjekim të njëjtat rregulla sigurie si çdo shtet tjetër nga ku i kemi syt. Doktor, falenderoj që gjithë kohën për të na sjellë informacione për falenderoj juve që na ndjekni. Ishte kënaqësi si gjithmonë. Edhe një herë faleminderit, përshëndetje së bashku.